Të gjitura të raportit organizatës Qohu që vënë në pashkeljet etikës gazetareske nga 8 portale, tregojnë se nga 92 ankesat të dorzuara në këshillin e medjave të shkruara, 21 prej tyre janë pranuar. Besnik Boletini nga kjo organizatë tha se me rritjen e numrit të medjave online janë rritur edhe shkeljet etikës gazetareske. Në periudhën prej maj 2018 dhe në periudhën 2019, i kemi dërgu gjithsej 92 ankesa ose shkrimen, në të cilet studentët të angazhurit tonë kanë supozu dhe kanë dyshu se e mbo shkelje të kodit të etikës, dhe prej tyre 49 janë miratuar nga KMSHK-ja. Kemi vrejtë për shkak se kapitulli 2, kapitulli 3 dhe kapitulli 10 janë ndër kapitullit që shkelen më së shumti. Për shembull, kapitulli 2 ka të bëjë me raportimin e së vërtetës. Boletini theksoi se nga monitorimi këtyre portaleve kanë vërejtur një trend të rënjes së shkeljeve të etikës gazetareske. Është interesante me theksu që prej kur kemi fillu me bohit monitorim, gradualisht kemi parë një farë trendi të rënje se shkelje prej këtyre portaleve. Kjo po besoj është për dy arsye, e para sepse e kanë marrë vesh dikush po i monitoron publikimet që i bojnë, të shkrimeve, edhe dyta, këta janë edhe antarë të KMSHK-s, dhe se cila ankesë trajtohet edhe në pranit të tyre, dhe eventualisht shkelja që i bojnë trajtohet nga gjithë të zonë antarët që jenë të medjumeve, dhe kjo ka ndiku që të ketë një përmisim të raportimit. Nga ankesat që i ka dërguar organizata Qohu në këshill të medjave të shkruara, prim portali Index Online, me qëras nga 19 ankesa për shkeljet e etikës, 8 janë miratuar nga KMSHK-ja, ndërsa 11 jo. E pasuar nga gazeta Blec me 18 ankesa, 9 prej të cilave janë miratuar të bazuara për shkeljet të etikës. Pastaj në rend me mësë shumë të ankesa është portali lokal Veriu.info, me qëras nga 15 ankesa, 8 janë miratuar. Për portalin Serb Kosev janë dorëzuar 13 ankesa, 4 janë pranuar, derisa 9 prej tyre janë refuzuar. Kësaj liste i shtohet edhe portali Gazeta Zëri me 8 ankesa të pranuara nga 12. Për portalin Telegrafi janë dorëzuar 8 ankesa dhe asnjëra nuk është miratuar se përbën shkelje të etikës. Për portalin Insideri janë deponuar 5 ankesa, 3 prej tyre janë miratuar nga KMSHK-ja, ndërsa për portalin Gazeta Ekspres janë dorëzuar 2 ankesa. Me rast vetëm njëra prej tyre është miratuar nga Këshilli i Medjave të Shkruara e bazuar se ka bërë shkelje të etikës gazetareske.